që nga dita e pare marrjes së mandatit të ministrit të bujqësisë, jam përkushtuar që në bashkëpunim të plot me organet e rende dhe ligjit të kujdesemi për çfarëdo dyshimi apo paqartësie ligjore. Në këtë drejtim, në fillim të mandatit, pas konfirmimit të akt akuzës nga prokurori i shtetit për keqpërdorim të detyrës zyrtare, kam suspenduar sekretarin e përgjithshëm të ministrisë dhe kryeshefin e agjencisë për zhvillimin e bujqësisë dhe 5 zyrtarë tjerë. Transparenca dhe bashkëpunimi ligjor kanë qenë kryefjala e punës sonë, gjë që e kemi theksuar qysh nga fillimi dhe jemi dedikuar që të mbajmë zero tolerancë ndaj keqpërdorimeve eventuale. Personalisht, në asnjë formë nuk dua të i komentoj apo përdor për përfitime politike hetimet në AZB. Çdo gjë e kemi adresuar tek institucionet e drejtësisë dhe në këtë formë do të veprojmë gjithmonë. Kjo nuk ka të bëjë me aspektin politik, prandaj as nuk duhej, as nuk dua, thash edhe në fillim, ta politizoj këtë çështje, ta përdor unë apo kush do të shohë për pojena politik. Kjo është çështje e prokurorisë dhe hetuesisë, prandaj dua lëm organeve të rendit të ligjit të veprojnë. Unë do të nuk kam asnjë arsye që të ikam përgjegjësia dhe detyra, do të vazhdoj bashkëpunimin tim me organet e rendit të ligjit deri në fund.